Përshëndetje. Unë jam Oltion Bilalli dhe jam numri 7 i Gjilanit dhe jam ylli i javës për xhiron e dytë. Gjithçka me kokë dhe 1-0. Super reagim nga Oltion Bilalli. Ishte fiks qetësi para stuhisë, harkim i bukur dhe reagim po me të vërtetë i shkëlqyeshëm. Kjo për neve u kon një ndeshje shumë e rëndësi, edhe na tu e ditë që është që është veç fillimi i kampionatit. Po për neve çdo ndeshje është finale, se dihen edhe si vjet objektiva dhe synimet e klubit dihen dhe ato janë shumë të qarta. Kjo ndeshje për neve ka qenë shumë e rëndësishme, por më e rëndësishme për neve ka qenë që të marrim tre pikë të plota. Pashit aty, një reagim goditja 2-0. Përsëri është Oltion Bilalli. Një ndeshje shumë e veçantë që me shënu gol, edhe sidomos në fitore. Po për neve ka qenë një ndeshje shumë e vështirë, por dy golat e shpejt në pjesën e parë besoj se se e hapën ndeshjen. Po së pari dua ta falenderoj familjen time, që janë gjithmonë afër meje, por pastaj dua ta falenderoj dhe bashkëlojtarët e mi dhe trajnerin Debatik Curri me stafin e tij, sepse pa ta nuk do të ishte e mundur ky çmim për mua.